ndërsa mësimi tjetër është me gjejmë përqindjen. Të gjetja përqindjes kemi gjetë një pjesë ose një përqindje. Si fillim herë, do gjejmë që pjesë e mallësisë përbën një vlerë, pastaj do ta kthejmë në thys ose në përqindje. Kemi shembull, në një sall janë 80 persona. 30 prej tyre janë burra. Sa përqind e personave janë burra? Pra, në fillim vendosim, gjithsej ishin 80 persona, 30 janë burra. Pra, vendosim thysen 30 të 80-at janë burra. 30 të 80-at mund ta shprehim më thjesht duke pjesëtuar 30-ën e 80-të në numër me presje. Pastaj këtë numër me presje e kthejmë në përqindje duke shumëzuar numrin dhjetor me 100 dhe del 37 presje 5% e njerëzve janë burra. Ndërsa, një shembull tjetër tregon një anë tjetër, në qoftë se kena një pullover që është shit 3200 lek. Çmimi i saj është bërë 2800 lek. Sa përqind është ulur çmimi? Atëherë, ne do të bëjmë një sa lek është ulur çmimi nga 3200. Në 2800 zbresim dhe gjejmë 400 lek është zbritur. Atëherë, kë 400 lek që e zbrit, të shohim sa përqind e 3200 që është. Pra 400 të 3200, pjesëtojmë 400 dhe 3200 dhe del 0, presi 125, shumëzojmë i 100 dhe del 12, presi 5%, është zbritur çmimi i pullovrës, çmimi fillestar i pullovrës. Përdorimi i përqindjeve. Përqindjet i përdorim edhe për me bo krahasime. Ata mund t'jenë shumë të përdorshme kur krahasojmë për shembull rritjen e çmimeve ose të pagave. Kur krahasojmë pikët e marra në provime, nëse shuma pikëve nuk është e njëjtë, edhe kur krahasojmë pjesat. Atëherë, shembull është dhënë një studim rreth shërbimit që ofrojnë dy kafe. Rezultatet janë hedhur në tabelë. Kafeneja A dhe kafeneja B. Atëherë, shërbimet që janë i dobët, i kënaqshëm, i mirë dhe gjithsej sa janë. 12 kanë thënë për kafenen A i dobët, 30 i kënaqshëm, 28 i mirë. Për B 8 i dobët, 20 i kënaqshëm, 22 i mirë. Pra si që shohim, 70 janë gjithsej te kafja A, 50 janë gjithsej te kafja B. Atëherë, cilën kafe pëlqejnë më tepër dhe do të shohim se sa përqind e përgjigjeve është mirë. Te kafja A janë 28 në 70, pra 28 të 70-at, që del 40%. Ndërsa në për kafën B 22 të 50-at, që del 44%. Pra, ne përqindja për kafën e mirë na tregon se për kafën e B është numri njerëzve që mendojnë për shërbimin më të mirë tek kafeneja B. Gjithashtu mund të shohim dikush ka dëshirë të shohim në përgjigjen e dopt. Atëherë te kafeneja A 12 nga 70 kanë thënë dopt. Pra është 0 për 17 ose 17%. Ndërsa te B-ja kanë thënë 8 në 50, që është 16%. Pra më pak persona mendojnë se shërbimi i kafenes B është më i dopt. Pra këto janë diferencat vogla që vrehen vetëm në përqindje. Pra kjo është përdorimi i përqindjes në, si thamë, krahasimin e pikëve të marra ose krahasojmë pjesët ose krahasojmë vlerësimet. Pra, në mënyra të ndryshme të tek mësim. Do të bëjmë detyrë në fletoren e shtëpisë. Ushtrimin 5 edhe 7. Plus kena dhe fletën e punës. Mirupafshim.